çdo prag zgjedhjesh. Kjo është ajo që kemi kërkuar dhe kemi transmetuar për fatkeqësisht, duke përfshirë edhe pjesën e politikës ndërkombëtare në Shqipëri, kanë qenë pak të heshtur dhe dedikuar në mbrojtje të qeverisë së rilindjes. Ma shkastua edhe nga tabela që unë kam, ku në 2013 mos harrojmë që në parlament ishin pjesë e krimit organizuar shumë deputet. Me paratë e korrupsionit, Edi Rama mbajti qeverisë në 2017, 2021-in, dhe pikërisht sot që në flasim dhe në pranë parlamentit evropian për fajsuesve të popullit të gjithë vendeve të bashkimit evropian, ky sensibilizim, kjo protestë, apo më thonë se kjo luftë që ndoshta nga Tirana mund të trupetohet si e tillë, dëshmon më së miri prezencën tonë për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur pluralizmin politik dhe sidomos si detyrë kash i shqiptarëve, të cilët nuk munden më të qëndrojnë të heshtur, të pranojnë një parti shtet, një qeverisë të korruptuar, ku edhe së fundi shumë deputet, sipas bisedave të skajën kruçat, kanë dalë dhe kanë treguar që të marrë vetëm rastin e Durrësit, ku gjysma e deputetëve janë pjesë e diktimit nga parat e krimit organizuar për të qenë pjesë e qeverisës me të cilën Edi Rama, siç e ka filluar 2017-ën, vjen dhe të kërkon ta mbajë në 2025. Prandaj është detyrë e opozitës e deputetëve të parlamentit shqiptar dhe çdo shqiptari që në prag zgjedhjesh të tregojmë se ne do bëhemi bashkë dhe do duhet me çdo kusht që edhe ndërkombëtarët të sensibilizohen me këtë realitet i cili nuk është ashtu siç thuhet, apo siç duket, apo siç transmetohet nga propaganda e Edi Ramës, po është një realitet komplet ndryshe, duke përjashtuar opozitën, duke burgosur opozitën, duke lënë pa liderin dhe drejtuesin dhe kryetarin e partisë në terren pranë demokratëve. Dhe kjo mendoj dhe është edhe ajo që ne transmetojmë sot, ajo që edhe pjesë e leadershipit partisë ka organizuar dhe ka në momentin që flasim, qoftë edhe dia apo edhe nesër, në takim me të gjithë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, e Parlamentit Evropian, për të qenë të drejtë për drejtë sinqert, sepse rruga jonë drejt Bashkimit Evropian vjen me akte morali, me akte qeverisje dhe me akte të qëndresës për cilën Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar e kanë ndarë mendë dhe të tillë. Faleminderit zoti Hoxha. Atëherë jam dhe me deputet të tjerë, ndërkohë Nisida, deputeti Osman, ne do të vijojmë edhe okay, përfundoj edhe këtë. Ai i cili ka vendosur këtë mesazh përpara Parlamentit Evropian. Zoti Likaj, përpara Parlamentit Evropian një protestë që nuk ka ndodhur asnjëherë nga një parti politike shqiptare. Pse? Sigurisht që të gjitha protestat tona tashmë janë të njohura. Ne sot jemi në pranë Parlamentit Evropian për të sensibilizuar sa më shumë edhe Parlamentin Evropian për situatën dhe çfarë po ndodh në Shqipëri. Me vërtetë është që të gjithë parlamentarët sot është për herën e parë që ndodh një gjë e tillë si të gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike shputet dhe vjen sot dhe proteston para parlamentit. Kjo është një sensibilizim që po bëjnë gjithë parlamentarëve, gjithë grupeve parlamentare që na shohin edhe gjitha takimet që po bëhen edhe nga kolegët tonë. Tash dy ditë shumë intensive, shpresojmë dhe besojmë që gjërat do të marrin krejt ndryshe. Kjo është një protestë komplet paqësorë, sensibilizuese, dhe shpresojmë që kjo gjatë të shpërdahet sa më shpejt në gjitha mediat ndërkombëtare dhe të kuptojnë realitetin e kuptojnë se çfarë po ndodh me opozitën në Shqipëri. Faleminderit juve. Zoti Spaho, Pri Berisha, Edi Rama barabart me Osman narko shtetin. Po, demokracia në Shqipëri mund thuhet pa frikë që është rënuar tashmë dhe Shqipëria po kthehet në një narko diktaturë. Tashmë janë të qarta, të verifikuara lidhjet e Ramës me botën e krimit. Mjafton të kujtoj rastin e Durrësit ku e gjithë lista e deputetëve i ka përfunduar para dyerve drejtësisë me akuzën për lidhje me bandat, sipas përgjimeve që janë bërë nga shërbimet e huaja. Rjedhoi e kësaj janë gjithë fenomenet negative që ne ndeshim sot në shoqërinë shqiptare, më kryesoria e cilave është mungesa e zgjedhjeve të lira të ndershme.
mungesa e zgjedhjeve të lira e të ndershme. Dhe një nga mesazhet që ne dëshirojmë t'i përcjellim kolegëve tanë të Parlamentit Evropian është domosdoshmëria për të pasur zgjedhje në përputhje me standardet e OSBE Odirit. Dhe këtë ne mendojmë se mund ta realizojmë nëpërmjet një qeverie teknike e cila të garantoj pikërisht përmbushjen e këtyre standardeve. Është e pamundur që me një kryeministër si Edi Rama, i cili ka tashmë lidhjet të dokumentuara me krimin, janë kryer një numër i konsiderueshëm zgjedhjeve në Shqipëri, ku vullneti i votuesve është deformuar në përputhje me dëshirat e kryeministrit Rama dhe të grupit që ai përfaqëson. Faleminderit. Mirë, Osman, nuk e di nëse më dëgjon. Po, a jemi bashkë në komunikim? Po. Të falenderoj për të gjitha intervistat e realizuara deri tani, por do të qëndrojmë në transmetim të drejtë për drejtë edhe për